Ke qardhje për deputetët e opozitës, të cilët ushtruan dhunë nga i punonjësve të policisë dhe punonjësve të gardës, që ishin atje për të kryer detyrën. E drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e punonjësve të policisë, kurse e drejta e dhunës, e djegjes, shkatrimit, goditjes së punonjësve të policisë nuk do të tolerohet. Ka patur një tentativë për nxjerrjen e armës nga efektivi siç pretendohet? Në deklaratën e policisë shtetit të dhënë dje rreth mesditës është shprehur qartë se nuk ka pasur asnjë tentativë të nxjerrjes së armës nga ana e punonjësve të policisë. Dua të ritheksoj edhe një herë, në ligjin për tubimet është përcaktuar shprehimisht rastet e përdorimit të armëve të zjarrit. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarrit. Faleminderit. Ashtu si ta akuzon për pranimin e FNSH-s në ambientet e. Po, është normale që deputetët përballen me policinë e shtetit, policia të jetë prezente të FNSH-s. Kandidatura që kanë imunitet, çop fizik, çop edhe sulmi i deputetëve ndaj policisë dhe gardës së Republikës në prag të marrjes së ditës së negociatave dhe antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është i pranueshëm, sepse forcat e policisë dhe garda e Republikës është atje për të mbrojtur institucionet kushtetuese. Ka patur prezencë të forcave të FNSH-s në kuvend ashtu siç akuzon opozita. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë të planizuar me shërbim për mbrojtjen e institucioneve, kanë qenë atje për të bërë detyrën dhe mbrojtjen e institucioneve. E ritheksoj edhe një herë, ndjej shumë keqardhje që forma